pak. Veç të shoh. Po pastaj merr, unë po të lutna mos e prek moral. Ti fal çka dush për to. U aj s'ko moral. Po mo mo U në familje. Po prekin moral, kur gjë më i bon? O mo në familje, të kisha lut. Okej, a bën. U aj s'ko as familja, as zot, as ko kërkon. Ko, Aj s'ko fëmijë. moral. Jo bre burri. Zemera, bën. Orna. Orna mos, hajde po. Apo më respektoj, Po, ne na po çon, as ka Po, problem. Une the Milaim Zekën, une e nxona një gabim. Krejt në rregull, çka tha ai 100% pelon, unë e pelon si tha ai krejt në rregull. Ti s'ki nevojë kujton, që në një moment. Qysh nuk i vjen marrë Milaim Zekës një personalitet, një luftëtar, që i thot vetë, një gazetar i luftës, një njeri që është shumë me prestigj i fort. Qysh nuk i vjen marrë me kërku falje këtina për vlla, që e ka të vramë. E pse mi kërku falje Milaimi se ka vra? Na, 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 jo, du të mi kërku falje, mu më vjen keq se të kem shkaktu, na jem. Kush Edhe na? unë jam fajtor, Ani që ti i kem si kë- shkaktu ani ti si dhimbje. kërkove falje Na ti? bëjnë arë vishta, prit. Ja, Unë po i ti si- kërkoj, go. Ja, po ti I si kem kërkoj. shkaktu Po, dhimbje, prit, prit. Se që kë e ka vlla. Tu mënu, këtë lufto ka bëhet për shta. O, mos, Tu po, po, si mënu si me tem. pështu vlla në vetë, po ka dalë me bu se Po nuk si në kanë temë, ashtu. o burr, po si në temë, hec si në temë burr. Qysh nuk kem Po dim. nuk je se Milaimi s'ta për vëllëvroset Milaimi nuk është fjala se po them me ka vra. Po duhet me marr pjesë në kërkim falje. Qysh, se këta kem lëndu na si person, ky është atdhetare joni. Duhet me... Edhe gjuhën që e përdori e Milaimi, s'pajtuna në asnjë pikë. Ky menon që po. Ai pajtuna. duhet me kërku As me falje. shoh jo s'pajtuna. Po s'pajtuna se s'ta ka E pse është ky shtu, apo muj me ditë, pse? Kush? Pej dhimbtës ja kanë shkaktu njerëz. Po kush bretohet i thonë që s'është prej dhimbtës? Po pej dhimbtës të duhet me kërku falje se ky ka Po trauma. na e, unë edhe im të Trauma kërku falje, ka, o edhe im shoki. të dhënë hapësirë. Unë e veç një sen jam të i lut, ty këti çdo njonit. Pse mu- Familjet i lëm se i kem të shenjta. Mi, ajo është dëpësia e jotja që fole. Po ngë, ky ka trauma. O trauma po bre mus, po familja jam s'ka faj që Ua, të jem shumë bela. në vërtet është mirë e ki ti se Po, bre, familja, kjo është puna me e ligë E që kuptoj për basin i përdorë. merë, dhimbtën e basit i merë. Bravo. Krejt jam dakord me Bravo. basin i merë. Një sens jam dakord. Familja e çdo njonit është e shenjtë. Shumë e shenjtë. Nuk na ka faj familja As jeme. nuk kanë faj familja, S'ka faj po, familja shumë e jeme vërtet. që unë e mirra që Shumë e to vërtet. dal edhe hiq emisionin. E vërtet. Kam faj unë. E vërtet. Pash më vro vrojnë burr, po familja jam s'ka Po, faj. po. Familja i merr mirit, djali i merr mirë, nuk i ka faj as Milaim Zekës as mua. Pse ka ardhë ky I deri miri, në pikë? po, Pse po, ka ajo. ardhë? Po. Duhet me ditë pse ka ardhë. Unë pse e marr këtu? Mu nuk mund me majtë kërkush, se unë, kur jem pesë, unë e krejt ja gjë ma në krejt botën. Tash kena me lona basin i merr halo me ful, për faktin Po. se se kena lon me ful. Çdo ka, do me thonë, ka një ka një, nëse don ta ri përsëris intervistën, edhe përgjigjesh ka një ka një. Apo don? Qyre, Po ta dhon hapësirën ty, pa shoh. Po. Le të shajbët. keni- Unë ta lëshej për shembull një minutë regjia nëse ka mundësi gent. Ta lëshej një minutë, ti i thu nale që tu përgjigjesh, nale përgjigjesh. S'po di shamët, çe. Sadri, Po. unë po drejtohem ty, jo Mu. ati rrancit, e ati shpifsit, e ati faqezis, e dilingjis, Nale, nale regjia. A po që edhe ky ka gabu. Dhe me thonë, Shumë po ka prekni, gabu. po prekni gjona, person unë s'pajtu nas me ti Shumë ka gabu. Dilingjis, ku pe di ti kush o dilingji? Ky viktim është. Ma bre burr, mos e jeni të akuzu. Unë tana po më thoni mua, po nxit lavrosi. Pasha e zotin tash ja. nalë përgjegj në unë. Po, hajde urdhno. Milaim, as nuk jem shpifs, as nuk jem rrenc, Bravo. jem një atdhetar, Bravo. jem një kombëtar i madh, jem konë gjithmonë në luftë. Milaim, mu më ka thonë Sherif Bala i Pejës, ai u konë shefi i Udbës. Kur je dalë ti, kur je dalë ti në 80-ën a 81-ën, kur jemi takuar na atje në Vjenë të Austrisë, mu më ka thonë Sherif Bala i ndjeri sot, që 2 vjetë u dek, më ka thonë Milaim Zekën e kanë qitë policia jënë, ja.